Të nderuar shikues, është momenti për të zhvendosur në Zvicër për një komunikim të radhës virtual me epidemiologun shqiptar Taulant Muka, i cili i ka dedikuar të paktën në 3 javët e fundit kohë dhe kontribut një projeksioni për ecurinë e Shqipërisë në garën e vështirë me pandeminë COVID-19. Zoti Muka, mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes Alba, kënaqësi të jem sërish me ju. Faleminderit juve. Tashmë edhe matematikisht në ditën e 22 të karantinimit, ku sipas për llogaritjeve duhet ishin ndjer efektet e para të masave të iniciuara në Shqipëri të paktën nga data 9 mars. Unë besoj se keni përfundime të cilat flasin në projeksionet tuaja. Ku besoni se jemi realisht në këtë rrugë të vështirë sot? A kemi përfituar ne nga ajo që ju e cilësoni shpesh si një sheshim i domosdoshëm i kurbës? Është e vërtet që karantina duhet kishte dhënë efekt 2-3 javë pas momentit që ne shkuam në arrest kombëtar. Dhe kjo ka shumë e thjesht, pasi simptomat shfaqen në një periudhë 7-14 ditore dhe që të shkosh në hospitalizim kërkon një javë më shumë. Dhe rrjedhimi ishte, në qoftë se bëjmë kalkulimet epidemiologjike, brenda 2-3 javës nga momenti i arrestit kombëtar, efektit duhet ndihet. Është shumë e vështirë bësh vlerësimin për Shqipërinë, për shkak sepse numri i testeve është jashtëzakonisht shumë i ulët dhe numri rasteve që diagnostikohen është në varësi të numrit të testeve. Duhet kujtoj që Shqipëria deri të paktën 2 ditë më parë, kur unë analizoja dënat, mbante numrin më të lartë të personave që kanë ndëruar jetë, ndërkohë që numrat zyrtar tregojnë për një kurbë epidemike që nuk është as pak shqetësuese. Pra, kjo nuk është realiste dhe çdo model matematikor do të shtonte me numrat që ne kemi në Shqipëri. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne më shumë se sa të fokusohemi te numrat zyrtar, duhet i kërkojmë shtetit që në radhë parë të rrisë kapacitetet testuese dhe gjurmuese me qëllim që të kuptojmë se sa e qartë është situata, si është situata në Shqipëri, pasi kjo na ndihmon ne jo vetëm për të kuptuar efektin e karantinës që sigurisht ka pasur, por deri në çfarë mase, por edhe nga ana tjetër se çfarë do bëjmë me hapat më tutje. Zoti Muka, ju më flisni për shifra referencë në Shqipëri të cilat sipas jush nuk janë realiste. Megjithatë, unë besoj se patët mundësi të dëgjoni infektologun Piperu, i cili mbrëm komunikoi me A2CNN, i cili thotë se nga 100% e rasteve të cilat do duhet ishin testuar ose janë kryesisht kontaktet personave të prekur, Shqipëria ka arritur të testojë 70% prej tyre, që sipas tyre është një nivel i kënaqshëm sot për sot. Unë duhet kujtoj diçka, unë nuk pata mundësi ta dëgjoja zërin e zotit Piperu, por flasim nga ana statistikore. Një person nga momenti i infektimit deri në momentin që ndron jetë, kalon një periudhë 31 ditë. Dhe në qoftë se në rastet e para i kemi patur të personave që kanë ndruar jetë, i kemi patur në javën e 2 marsit, pra rreth 10 deri në 15 mars, do thotë që infeksioni faktikisht në këta individ është përhapur ose këta persona janë infektuar gjatë javës së dytë të shkurtit. Kjo do thotë që ne në Shqipëri virusi ka qarkulluar rreth datës 11-14 shkurt, madje edhe më parë, pasi nëse nuk janë raste të importuara, pra që nuk kanë ardhur nga jashtë, do thotë që kanë qenë infektuar nga dikush tjetër përpara tyre. Çfarë do thotë kjo për Shqipërinë? Kjo do thotë që ne gjatë periudhës 11 deri në shkurt deri në 10 mars patëm festuam Shën Valentinin, patëm kongresin e Partisë Socialiste, patëm mitingun e presidentit, patëm festimet e 8 marsit, pra ka pasur grupime masive të cilat mund të jenë bërë katalizator të qarkullimit të virusit. Dhe rrjedhimisht numrat përpara karantinës mund të kenë qenë mbi 1000 në mendimin tim. Dhe në momentin që ne nuk kemi arritur të detektojmë atë 1000, do të thonë shumë pak nga ajo 1000 dhe as pak se çfarë mund të ketë ndodhur gjatë kësaj periudhe në vijim, sigurisht që është shumë e vështirë të bësh projeksione. Duhet kujtoj që ky nuk është problem vetëm i Shqipërisë, pasi dhe shtetet më të fuqishme se Italia, Kina, Amerika, Anglia e tjerë kanë nga studimet është treguar që vetëm 10% e tyre kanë vetëm 10% e rasteve janë raportuar. Dhe treguesi më i mirë i realitetit është pikërisht numri i personave që ndrojnë jetë, që për mendimin tim gjithashtu mund të jetë edhe më i lartë, duke patur parasysh që kapacitetet diagnostikuese të Shqipërisë qëndrojnë vetëm në institut, që është institut i shëndetit publik, dhe rastet që e personave që mund ndrojnë jetë në rrethe mund të mos analizohen.
Megjithatë, përvoja e deri sotme e paktë në raport me COVID-19, shkencës dhe mjekësisë globale, na thot se duhet të përllogarisim në çdo shans që numri aktual i të konfirmuarve zyrtarisht me COVID-19 mund të shumëzohet me 10, çka do thot 223 i bie që të kemi më shumë se 2000 persona të prekur në faktik. Faktikisht, boda në tregon që duhet jetë të paktën 27-50 herë më shumë. Numri personave që mund të shfaqen me simptoma mund të jetë 10 herë më shumë se numri zyrtar, pra në qëse ne kemi 220 raste që faktikisht janë raste simptomatik, pra që kanë shfaqur simptoma dhe kanë kërkuar hospitalizim, do thotë që numri personave që kanë shfaqur simptoma mund të jetë gati 10 fish më i lartë, pra 2200 persona, por që nuk kanë patur nevojshmërin për të shkuar dhe të kërkojnë shtrim spitalor. Ndërkohë që numri personave të infektuar pa simptoma, sigurisht mund të jetë edhe shumë më i lartë. Sot Imuka, ndërkohë në të mirë të forcimit kapacitetit gjurmues, por edhe për t'i dhënë një dorë ndër prerjes së zinxhirit të transmetimit, tashmë në Shqipëri është aplikuar edhe leje dalja me vetëm një orë në ditë përmes një aplikacioni. Ju keni pasur një koment edhe në këtë drejtim. Faktikisht më duket absurde sepse aplikacionet përdoren jo për të mbajtur njerëzit në burg, por përdoren pikërisht për të vënë në funksion të gjurmimit të rasteve dhe nga ana tjetër në rast se një person duhet jetë në karantinë, mund të kontrollohet se sa ai apo ajo e respekton karantinën. Nuk di në asnjë vend botës, më duket vetëm Izraeli që për arsye sigurie e bën një diçka të tillë, por ne nuk jemi në kushtet e Izraelit dhe është anormale që jo etike që të kërkosh në një aplikacion leje, pasi nuk është ky qëllimi dhe nuk i dizenjimit të aplikacioneve në botë. Qëllimi i dizenjimit të aplikacioneve është pikërisht për gjurmimin e rasteve dhe izolimin e tyre. Çfarë do thotë kjo? Aplikacioni mund përdoret të kërkohet qytetarëve shqiptar të lejojnë që të ndajnë me task force-ën të dhënat e GPS-it, kur dhe në momentin që një person identifikohet si infektuar, qeveria përveç GPS-it mund të kontrollojë kontaktet e mundshme që ky person ka padur dhe përpasoj mund të bëj gjurmimin e kontakteve të një personi të infektuar. Kurse ne nuk e dim se sa të mobilizuar dhe sa kapacitete kemi për të bërë një gjurmim të atill, a besoni se ndoshta vjen alternativa tjetër, e cila është e vetmja mënyrë për t'i kontrolluar dhe për të kufizuar disi liridaljen dhe për të mobilizuar shqiptarët, kjo me aplikacion e cila për hir të vërtetës e kufizon pothuajse krejtësisht daljen e tyre në rrugë? Alba, duhet kemi parasysh që dhe izolimi vjen me pasoja të jashtëzakonshme. Mund të rrisi duanpirjen, mund të rrisi konsumimin e alkoolit, mund të shkaktoj problemet stresit, dhe cilat të gjitha çojnë edhe në një avancim më të shpejtë të komplikacioneve për personat që mund të jenë kronik në Shqipëri. Janë gati 500.000 persona që vuajnë nga sëmundje kronike në Shqipëri. Pra, gjithçka duhet parë në kontekstin e një balanse midis anëve pozitive dhe anëve negative. Unë shoh të pak në botën perëndimore, sepse nuk është se vetëm Shqipëria është problem me aderimin. Gjithë bota mbar ka probleme me aderimin dhe më vjen shumë keq që ndonjëherë në Shqipëri theksojmë shumë që ne jemi të paedukuar, ne jemi të pabindur. Jo, kjo është diçka që gjithë bota mbar e përjeton. Zgjidhja vetëm në këtë mundësi me qëllim që ne jo vetëm izolimin mos ta zgjasim gjatë, po edhe mos kemi këto forma në mendimin tim diktatoriale të izolimit dhe që nuk respektojnë të drejtat e njeriut, ne duhet të kemi rritjen e kapaciteteve testuese dhe gjurmuese. Po kujtoj edhe njëherë, një test kushton $12, 50.000 teste deri në 100.000 teste që na duhen për një periudhë 6 mujore kushtojnë më pak se 1 deri në 2 milion euro. Ndërkohë që nuk e kuptoj ende pse qeveria shqiptare nuk ka rritur këto kapacitete testuese, e cila do mundsonte jo vetëm që në një periudhë më të shkurtër kohore të dilnim nga izolimi, por nga ana tjetër do bënte të mundur kthimin pjesërisht të jetës normale, duke ruajtur pjesërisht edhe ekonominë e vendit tonë. Në fakt e kemi diskutuar këtë edhe në të kaluarën se mund të jetë shumë fish më i madh dëmi i ekonomisë, e cila është pothuajse paralizuar krejtësisht. Megjithatë ka pasur një argument edhe nga institucionet shëndetësore, nga Ministria e Shëndetësisë, nga ISHOP-ja, të cilët flasin për një shpërdorim të panevojshëm të testimeve. Në qoftë ka një shpërdorim nga anë e tyre me 110 teste, nuk më duket abi, sepse 110 teste në ditë është turp të flasësh dhe të madje edhe të argumentosh rezultatet që dalin prej 110 testeve.
Mund kam një pyetje që ndoshta do ndihmoni dhe ju si media të pyesin ministrin sa aktualisht një kushton një test në Shqipëri. Pra sa Ministria e Shëndetësisë ka paguar për një test, sepse nga dënat e mia është 10 deri në 12 fish më i lartë se çmimi real. Pra me të njëjtat kapacitete që ministria po ble 3000 teste, mund të kishte bler 30000 apo 40000 teste. Dhe kjo është një gjë shumë skandaloze në momentin që ne flasim për rëndësinë e madhe që ka numri i testeve dhe nga ana tjetër në shumë shpejt dhe depistimi i shoqërisë. Çfarë do thotë depistimi i shoqërisë? Ose e vatrave ku mund të mendohet që ka shpërthyer infeksioni. Do thotë që të shikohet prania antitrupave, të cilat tregohen për personat që mund të kenë kaluar infeksionin dhe në këtë mënyrë bën të mundur se sa përqind e popullsisë shqiptare ka kaluar ose ka është prekur nga Covidi dhe nga ana tjetër mund të zbulojë dhe zona komunitare ku mund të ketë shpërthyer epidemia. Ndoshta edhe për shkak të kostit ose lartë të blerjes së testeve, Ministria e Shëndetësisë po ju thoja ka një druajtje ose një frikë se numri i lartë i tyre mund të quhet shpërdorim nesër, jo për shifrën aktuale. Po në qoftë se është vetëm 12 dollar nuk është shumë i lartë për gjithë humbjet ekonomike që ne psojmë ditë për ditë. Dhe në qoftë se ministria në momentin që ne flasim pagon 10-12 fish më lart një test sot nga çmimi real, ky është abuzim. Nuk është abuzim mos blesh teste. Prandaj në këtë aspekt unë gjithmonë i bëj thirrje këtu në Zvicër faktikisht ne jemi ndër shtetet me numrin më të lartë të testimeve për numër banorësh. Shumë shpejt do filloj këtu në kantonin e Bernës, po edhe në Gjenevës, testimi masiv, pra jo testimi i një grupi të caktuar dhe kjo bëj për shkak sepse po rriteshin kapacitetet testuese dhe nga ana tjetër po mblidhen të gjitha dënat e mundshme që ndihmojnë qeverinë shqiptare dhe qeverinë zviceriane dhe ekspertizën profesionale për të bërë masat e reja dhe të mundsojmë hapin e dytë pas izolimit. Zoti Muka, meqense më përmendët metodologjinë që po ndjek aktualisht Zvicra, e cila është njëkohësisht dhe kampione e testimeve sot për sot, çfarë mund themi për shifrat e fundit të cilat raportohen nga territori zviceran në të gjitha kantonet e tij, sa është numri i viktimave dhe të prekurve? Në moment që ne flasim, mos gabosh diku te 350 persona që kanë ndruar jetë. Faktikisht qeveria zviceriane së bashku me qeveritë lokale, pra qeveritë kantonale, kanë mbledhur ekspertët dhe shkencëtarët më të mirë që vlen dika, nga të gjitha fushat, nga ato që un ka kërkuar për Shqipërinë, nga epidemiologjia, virologjia, shkencat sociale, shkencat ekonomike, etj. Etj. Me qëllim që të analizojë të dhënat aktuale dhe të bëjë të mundur të ndihmojë shtetin me të dhëna për të marrë vendimet e duhura. Sepse nuk duhet kemi parasysh që si kurse përmenda nuk është vetëm problemi shëndetësor, është dhe problemi ekonomik. Sa u pati dhe një studim të fundit nga këtu nga shkencëtarët këtu në Zvicër që treguan që kostot e mungesës së testimeve është më i lartë se benefitet që vijnë nga rritja e numrit testimeve. Pra çdo gjë sikurse e kupton varet nga shkenca. Nga ana tjetër ka nga një kolegu im pritet dalë një studim shumë shpejt që tregon që gjatë izolimit që Zvicra ka qenë, është rritur numri persona, është rritur konsumimi i alkoolit. Dhe kjo vjen edhe me pasoja të tjera që mund të shkojnë për shëndetin dhe që mund të komplikojnë edhe situatën me Covid në rast se personi është infektuar. Pra, e kupton shumë mirë që problematika është e gjithanshme dhe kërkon një ekspertizë multidisiplinore dhe ende në Shqipëri unë nuk e kam parë qeverinë shqiptare të mbledhë këtë ekspertizë, madje përkundrazi është dhe më alarmante sepse po kujtoj këtu Alba që Shqipëria në total mund të ketë maksimumi 20 epidemiologë. Pas komunizmit, pra ankohën e demokracisë, shkolla epidemiologjisë nuk ka ekzistuar, ka qenë shkolla e shëndetit publik që është promocion shëndetësor. Dhe baza e shëndetit publik, aja, logjika, themeli, është pikërisht epidemiologjia. Sot e Muka, ndërkohë mos harrojmë që kemi dërguar një personel mjekësor me rreth 30 persona për Italinë për t'i ardhur në ndihmë në këto ditë. Urojmë që ne mos kemi kurbën dhe skenarin italian për të pasur nevojë për të rikthyer sërish ata. Unë ju falenderoj për opinionet edhe për këto sugjerime që na dhatë edhe sot. Unë ju falenderoj dhe në lidhje edhe me kolegët në Itali që është një gjë edhe për t'u lavduruar nga vetë kolegët, por jo nga politika, sikurse e pat një pjesë e tyre nuk do mund të punojnë për shkak sepse diplomat nuk pranohen ose më saktë do pozicionohen në pozicion më të ulta. Pra ne kemi çuar mjek anestezist për cilët Shqipëria ka numër shumë pagët, që ndoshta në Itali nuk mund të punojnë si ndihmës mjek. Dhe në kushtet e një lufte që jemi sot, kjo nuk është një hap i nxituar dhe për të reklamës duhet të shikojmë realitetin për të përballuar sa mirë situatën.
Zoti Muka, unë ju falenderoj dhe njëherë, shëndet. Falenderoj.